Punët e qeverisë nuk ja besuan andaj me ekzekutivin po menaxhon si kryeministër në detyrë. Por Albin Kurti vazhdon ta ketë besimin e familjarëve për furnizimet në shtëpi. Këtyre të fundit u akushtoi mëngjesin e së dielës pasi qysherët jam syu tregu të lagjes për të bler gjërat ushqimore. E ato i merr gjithmonë në të njëjtin vend. Vjen shpesh, furnizohet me produkte të fresta ditore, furnizohet si me sallata të fresta, me produkte qumsht, bylmeta të tjera. Në shportën e tij Kurti vendosi vetëm produktet vendore. Qumshtin e zgjodhi më të shtrenjtin, por bleu edhe nga lëngjet që qenë zbritje. Mirë po, ai kur nuk e te i kalon një shumë të caktuar për të furnizuar në këtë vend. Deri 20 euro, 21 euro, një stik. Sot ka qenë 20 euro e 90. Zakonisht me kafe. Kurti nuk e ndërron as furrën ku blen bukë. Ani se këtë nuk e ka në lagje, kryeministri në detyri ka qëndruar besnik vendit ku ka blerë bukë që në familji. Kryeministri ka qenë këtu shtrit në këtë lagje, prandaj edhe ai dhe gjithë familja e tij janë furnizuar gjithmonë te na. Sipas pronarëve të dyja dyqaneve, këtu i pari ekzekutivit kryen vetëm shërbimet personale dhe nuk ka bler ndonjëherë ushqime për t'u dërguar të tjerëve. Klani provoi të mësoj nëpërmjet zëdhënësit të tij nëse kryeministri në detyrë ka vrejtur ngritja apo ulje të çmimeve gjatë muajve të fundit, por përparim kryeziu nuk u përgjigj në telefon.